të di, çizme llastiku ke? Si? Çizme llastiku. Mban? Shëvoj me vaj. Fare. S'kam nevoj. Aha. E mua në shteti për mua. Jeton qyteti, ama jo që në hallin atyre me këpucë civile. Si jam, këpucë civile. Ishte kështu. Llastik, çizme llastiku s'ke bler asnjëherë. Po për çfarë të blej? Po ti ke edhe këtu në Shkodër mund të përmbytet apo jo? Jo tani ke, nuk po më. Shkodër përmbytet dhe lirohet. Edhe kjo ti bëhesh gjyetar do blesh çizme. Ëh, jo gjyetar, tash kam kohë bëm unë, do na ta shkëtuar te mi. Tani në Shkodër ke ardhur për të blerë një mushama, ndërkohë që s'ke ndihmë atje. Jo, mar, po rrit te zyksa ton. Rrit më në të zyksa. Po, po. Themi këtu në qendër qytetit. Këtu dola me bleket, ne vajzat. E kësaj ne vajzat me bleket. Edhe erdhe me çizme. Po me çizme se aty kam me futur më po çizme. Do me thënë sa kalon aty, nuk more një pal këpusë të tjera më të qënura për të ardhën qytet, jo me çizme. Me çizme, kështu va kena ko aty, mo ashtu të ashtu atë jenë. Po janë lagur ato tjera në shpire të anë, shqyqy që i kemi çizme. Të në ndog, se di për zotën veç. Zotë i baftë mirë. Çizme, keti dhe të shikoj pas ke çizme, pas e shkurta. Nga do llastiku ke blerë, apo jo? Llastiku? Jo, jo, jo. Po pse, apo? Problemi, s'kena pas e farë problemi. As kërëzitet nuk e pasu që të shkosh ande nga zonat edhe të shikosh? Unë jam e smurë, me zindë, ecin, për arsia shëndetësore. Edhe nuk kam besim të... Të zoti, shala nashton, nuk kena... I thua zotit i të lutë, ma bëj një lutje për zotin, o zotin ma, ne mos në e hilë qëfarë. Jo, të ashtoj këtë popull në të gjitha fatkesit. Qizme llastiku ke blerë? Jo, nuk kam nevojës. Jo, asnjëherë. Se Shkodra dihet, është edhe e shpreha, nuk ka Shkodranë të teru dhe legjian të kreor. Nuk kena pas, asë i herën. I kënë gjithë rrugët e asfaltuar atje? Pra, s'keni nevoj për qizme? Mirë s'kina kënë. Asë i herë, pa. Edhe këta kanë me kalu. Edhe këta kanë për të kalu. Në roft... Në që se do shpërthejnë të uje. Jo, shpërthejnë, që do thojë ti roft? Roft kush? Roft qeveria që i ka një mua dhe këta qkrete që janë për mësën, edhe mua mirë do bënë zoti. Do atë dje, kështë për një kaqë atje në kjerës? Kam edhe një kaqë, kam edhe një fje dhe kaqë. E zëmë se vërshon ujë tani. Kam në kuse ku me... Gjitesh në ka dytë? Kam në ka dytë, kam shvitemin private. Më thonë, ke frikti notin e din do paka, po jo? Ja, notin se di. Ja, notin se di. Që që do t'ishe belan, që se do kishë ndolla jo hataja që u falë, apo jo? I sholas bëhet kja meti. Dua di, me pajisje plastike në kosmaq, si jeni, do më thonë përgjithësisht, ka varka, do më thonë ato gomonet, ka qizme, apo gjëra cila? Jo, nuk është i paniki tjilë që njerëzit të shkojnë tani dhe të blejnë gjëra cila? Absolutisht jo. Do më thonë është, që në mërën ne, si kosmaq, që dhe së do më thonë është tabje, që në mërën edhe kështu që s'kena pas probleme, s'kena pse s'kemi pse se kemi probleme. Po ti zakon që nuk meni qizme fare dhe siku as njerë? Po qizme të përdojnë gjithë, qizme të vogla, qizme normali. Jo. A normali, për gjiro? Ato, jo, për gjiro. Do më thonë për atë që shkojnë me bëndaj punë të ora, ose që kanë bakti me vënu, do më thonë qizme normali, mund tjela. Jo, për ujo, jo, për probleme të ujtë. Në që sa ta të japim një palë qizme nga të gjatha që i kemi parë të peshkatarë, po që detyrosh të futesh diri këtu në ujtë, do e bësh të gjë? Do të bëj me knaqësi. No, do e bësh pak të 200-300 metra të shkosh të një shtëpi tjetër që dhe ajo se fundë. Me knaqësi do të bëj allatë, vetëm një ardhë një më dyne, që janë njërës natyrat, atë fatkeqësi në gjithë botën. Po, do të pyesa edhe diçka tjetër për të matur, sa është kontributi jot? Aty ku janë përzier ujrat e bardha me të zeza, do hysh noti për të shkuar te familja? Dhe aty do të ndihmojmë ata familje ku ta kin deri në çak si ndërohet me shku. Pra aty nuk të ndal asgjë. As më nola si sen minimuma da njerëz se kjo është nimë që jep qyteti i Shkodrës, shteti, bashkia, çarku dhe ton dy në njerëzve që janë dimbinjun për to. Ti vetë ku i ke çizme sot? Unë çizme i kam me makinë. Makinë, po i ke hequr se me që po zbret në qytet edhe. Jo, çizme i kam makinë se unë rrin Dudas edhe i kam çizme me makinë. Ata duan sa zbret nga taksia, vit çizme shkon në shtëpi. Vetëm në fund xhabies, jo, nuk kam ujë të shtëpia. Fatmirësisht nuk kam ujë, por pritet se pritet të kjo. Qizmet janë gati, gjithë nga dishë mërje. Gjithë në s'ka Shkodran pa qizme. Edhe në katë 5 jetë, edhe tjetë edhe Shkodran pa qizme nuk ka. Shkodran, ashtu si, tashi, do i që ta shprej nuk ka Shkodran pa biciklet, po nuk ka Shkodran pa qizme. Pa, është masë normale. Po i shala bën zote mirë, i shala mbava dhe ditë mirë, që të bjeri në veli ujë, që mos a shofim poblin. Zvanaj shumë, ardhi ku a qizme dhe prapë, më duhet qizmet, pa duke në gjota më duhet, ja qkur ta. Në Angli ke veshë ndo njëherë qizme? Ja, ja, ja. Ja, jo, ja. Ati e veshin njerëzit për ditë me shia, po? Po veshin, do me thonë, adin... Marim... Shqiptarët atje e quajnë për fyrje në Anglit, veshin qizme? Ja, o i thosh, adin, tu e krasu si e kam lonë, ko po kenë rrugë me grupa, me kësho, të shi gjithat ga ditu në. Do me thonë, e thosh, i ku ku e qizme, me atë sens. Në Anglit nuk e mbajtur qizme, këtu, ja. Ke e qizme, ke e në i palë? Ja, nuk kam.
Je lagur ndonjëherë nga këmbët në Shkodër? Jam lag. Jam lag. Pra s'ke bler çizme. Po s'kam bler çizme. S'ka gjë na Shkodranë. Okej, të blesh atë çizme sepse si është situata duhet. Inshallah të kalojmë gjithkuja din edhe Zoti për to inshallah din gjithçka që kanë dhënë vet. Çizme llastiku mban? Mban, po inshallah. Po. Kur i përdor atë? Kur i përdor? Kur bjesh një shtoj me kalove çove ban. A blen dy herë në vit çizme llastiku apo mjafton një pal për 3 vjet? Çfarë më thon, si të nevojitet puna? Se kom punu në trush një 20 vjetë edhe në adesh me ble kryet qizmet. Dë muish në atë kohë. Po ta shumë për se nëse... Nëse qizmet mire, i ke për dalë. Me kalu, për me dalë, si në vesh me kalu, mirë i shala, gjithë kosh. Miru pashim atyre, ne të falenderojmë shumë për intervjisen. Faleminderit, se ty të priftmar, edhe mërësi ti edhe këta, i shala, i shohim mire ma mirë, se gjithë kosh e ka bujë jetesën me gazetë zotit, se shohim vedin, na. Inshallah i nëmën Zoti edhe ropi, po Zoti është natyra se di në vetë dhe ju punën, po që me thamë. Qizë me lasiku keni blerë? I kam pasë në shpi. Një sekundë. I kam pasë në shpi qizmet, po... Po ti... I ke përdorë në jërë? Më falë, unë për këtë rasë, unë kam rezik, unë nuk kam pasë ujtë në këtë rasë që... O shpërthy, ujë nuk kam pasë në shpi të jemi, s'kam pasë rezik ujtë. Po nëjë se qizme duen tani. Po çizmet e kena nëse unë maj bakti, maj... Unë maj se da që jemi bërë qytetarën dhe zveqë më qizme, ne veqim qizme. Sot hyna atje nga ata gjabi jetë, ishte ujnë gjo, të shi, edhe aty duen qizmet. E për duen, kështë që qizmet në i qanë me vete, mos të avitur këto ditë. Shkurt, kjo, i kjo situatë që ka ardhë. Shpresoj mos vima asë njerë. Do të ketë pa tjetër, do gjetë. Ishala gjetë. Do të ketë një përgjegjës. Këtu nuk është gjetë akoma, asë një përgjegjës. Për çfarë ka ndodhur në Shqipëri, po do të ketë një përgjegjës. Ke këpuz të cekta, çizme ke përdorë këto ditë apo jo? Çizme llastiku gjithnjë. Çizme llastiku kur është i. Kur është? I vesh. Si ka përmbytje, si s'ka përmbytje, ti përdor çizme llastiku. Po jo se erdhi përmbytje apo i përdori, se ndolli përmbytje apo i përdori çizme të llastikut. Jo, për atë jo. Në familjen tënde vetëm ti ke çizme llastiku? Vetëm unë kam. Të tjerët nuk pranojnë. Arsyeja? Jo, arsyeja. Shkoj të dije që bie shqip, pse mos kanë çizme gjithë në familje? Nuk i preferojnë. Okej. Okay. Nuk është diçka? Nuk i dojnë dorën në këpuç, kështu. Preferojnë ta kenë këmbën në ujë? Në këpuç, ja, kanë në ujë, sepse kanë këpuç që janë për shi, kanë më të nëllë, ma të rashe i fije. Ma jo ato lastikot. Jo, lastikot ato ja. Kurse unë kura shi i veshë. Nuk e di, apë i mirë. Të shajnë që i veshë, ato shajnë në familje thojnë, mo mama, duke si fshatare. Vajzë. Ashtu, ashtu, vajzë. No, nuk shef kërkan, i thamë, no, në mos më shikë unë i musë, ka gjë. Mirë bënë, sepse shëndetim me të gjitha. Ska rënë zizë si duke me. Qizme, lastiku, keni ju? Ja. Ja, si keni blerë asë njerë? Jo. Nuk po mamaj, ta shi për dimër duhen qizme, një parë lësikut apo ja? Ja. Ja, fare. Ja. Dhe gjoj, e patë situatën që tani si u bo, bë nami? Po, e pash. Si e patë ju, si e vlerë sot ju? Si të duktë? Su di? Jo, shumë që di. Për vjetë në loja punë, dhe më sonë. Për vjetë, po ka që thetë, ka që shkoj një metrë e gjusë, apo ja? Po. Aha. Po ti? Si gjoj? Aha, ku kam qenë vol, kam thënë vete, si zjen ujë, derin ka tret, aty ku kam shpinë. Kenë thënë, ndonjëherë ju aty të penxhirja? Po. Që të vija, të viju i dhe penxhira, këri thënë? Jas. O, ti s'ke thënë asë njerë? S'pas ke fantazi fare. Unë kam thënë sa herë, që të viju i dhe aty dhe mundësisht të bëj dhe notë. Di notit të bëshë, bëja? Po, ti. Imagino të ishtë keshë edhe një komardare dhe të viju i dhe penxhira dhe pasaj të bëshë sa lëvizje me garushda, sepse lopata s'kemi ku i qejmë. Po. Ke menduar, bëja? Notin e ditja, bëja? Po, po, ti. Komardare ke? Po. Po si pas ke, di ke notin, pas ke komardare, nuk pas ke qizme? Jo. Edhe që duhet kesh edhe qizme. Do shkosh si blesh? Pasa intervista për? Zdiqo? Bela. Ah, e pra. Qanë gjuhet do i zidhja? Jeshile, jeshile si uj. Okay. Ke një këpucë shumë të mira, dakor ato qizme të tua se të mija të qeka. Edhe nuk po i shajs edhe të mija të janë të mira. Keni qizme lastiku? Keni blerë, mbani në shpi? Ja, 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 ka ko që s'kejda. Ja, sa po pyta një zonjë që sa po kaloj dhe tha, vajza më shanë, po mua më duen qizme, sepse i gjen në shi dhe më kryen shumë punë. Nuk keni mbajtur asnjë çizme llastiku? Ja, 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 ja. Se Shkodër bieshi gjithmonë, nuk ka të bëj fare me përmbytjet. Llastiku mund të kej marrë majt para shumë vitesh kur kam punu në fshat. Në fshat? Je, në Gurzi. Tani që u bëre qytetare ti, a zbek? Jo, në qytetare kam kënë, po kam punu atje, disa vite. Në është ta në ata momente në janë dashë qizme të llastikut, pa mua vonja. Po,
Në që se ujë vjen dirë në Shkodër, prishet koha, ndollë që dira, me gjithë të tani jemi kaq optimist, sa nuk kap zbesoj se vjen e dit. Edhe bëhet një pëllëmp aty tek hyrja e universitetit, edhe gjithë rrugëve të qytetit bëhet një pëllëmp, ose po zbres 10 cm. Do i vishë çizmet e llastikut? Shiko, në këto raste nuk duhet shohim modën apo bukurinë, sepse duhet mendojmë për shëndetin ton fillimisht, dhe pse jo, normal. Dhe do i veshësh? Normal, po. Si bën një parashikim ti në klasën tonë të 30 vet, sa veta do vinin atë ditë me çizme llastiku? Po ato që mendojnë për veten e duan veten, them se gjithë, por nuk e di. Mbasi 50% do thoja që po. Sepse 50% do të ruanin elegancën e tyre. Aha. Po. Unë ju falenderoj shumë për intervistën. T'ia kaloni sa më mirë, gjithë mirat, sukses. Mirpafshim.